prapë trashme që akoma nuk ka kalu. Ku kam hyrë këtë lojë, të lutem. Kam hyrë sepse kam dashur këtë lojë dhe nuk jam përgatit asnjë ditë për këtë lojë. Mirë kesh, çka kam dhënë, kam dhënë nga vetja sepse e di se kam ose më si më thonë, kam gjak këtë lojë. Më pëlqen me lut, më pëlqen ashtu siç duon me lut, jo siç duon njerëzit. Këtë kam nominuar sepse ke qenë dop për mua. Edhe unë marrën duletar të e fort. Zakonisht nominuar ti fort i doptit. E para, me doptit nuk bëj dot loj. E dyta, në qëse... Prendej zuni frika. Në qëse fitoj, du me fitu ma atës që janë më të fort se sa ti të potën. Prendej zuni frika. Jo shumë fort, se të fort. Prendej zuni frika. Sa për pjesën e egzonit, se cili... Unë nuk mund të luj me egzonin jashtë, egzonin e jashtë, ka hikë gala. E di që dhimja si ka kalu, po egzonin nuk ka dalë një herë, ka dalë dy herë nga i format. Herën e para ka pranu vetë, kam dalë sepse ishen shumica, ishen The It's My Love, më duket mos gaboj, edhe kanë pas shumë publik, edhe kanë pas shumë audiencë, shumë gudion. Tani më thënë drejtën, unë kam një pjestar i shpijës marrën që ka hyrë me publik marrën, është Levis Qela, që e njekin nga jashtë, edhe nuk e kam menu asë një moment që ku kam hyrë në shpijë me dalë. Sepse, unë e di që nështë anë rajim me fitu këtë format, se më duhet. E du, se zbana, du, mishë me shpijë, dhe e di që kam dha për këtë format. Po asë një moment nuk kam menu me dalë nga Afrika, se ka pas shumë lojtarë të fortë, ka qenë Suada, kanë qenë Loli, kanë qenë pa fund, mos t'i përmenim, në asë një moment nuk e kam menu me dalë, sepse dyrën imi deri në fund e tregoj një gjë. Plus lojës që e kam bërë, sigur e kam bërë mirë, kesh e vlerëson publiku jonë. Barove, mundem të replikoj, falim deri. Si amona, dojtë të emisionit. Jo, unë replikoj, se po ja më përmënde. E pare punës nominojt personi i fort dhe jo i dobët. Iku. E dyta e punës më ke bërë një akuzë shumë të madhe që ka thënë Luan Lorin e dikujt tjetër, ndërkohë kanë qenë lojrat e mia, i kemi përsëritur, në përprajmin e për ashtu. Përsa i përket... Edhe vetë i ke thënë prajmin e kaluni, i ke thënë kështu përshëndetet ushtari Kenit. Ti ke pranuar që ke qenë vegël e Kenit. Momenti që ka dalë prish vetë ke thonë, po lideri i shtesë mirë po. Për mendimin e tij, Kenit i tha ti personalisht. Po pra, për mendimin e këtij, se un po ngacmoja këtë në këtë rast, po ngacmoja Fatmirin. Ti më ngacmonon çesë jashtë. Kështu që thonë nominoj. Po pse ke pas frikë, prandaj, ke pas frikën. Po edhe ka dhënë me gjë tjetër thot për mendimin e tij. Okej, kurtna. Jo, vazhdo më falë. Që ta shkojmë ta aty... Ne deshta mi thonë Fatmiri që Allali Koft, se Allali Koft që kam rënjë ti qëto, se bashkë që shëllu pa i format Fatmiri ka vetëllë. Se nuk ka një së kur këta dë zotnit më këshu në me zveti, po Fatmiri që shto që e ka qitë, ka omen edhe ta shpi këshur këta. E bëti, deshta se se kryta, deshta mi thonë Allali Koft, se ka një veç vetë, edhe me synim që me shku me fitu qmimin, nuk ka njës për shëqni, asë me bo lujna me tjera s'ku gjon. Për strategji, s'ka pas kur me bo strategji? Po, ja, ka hi vetë edhe vetë, jo, s'ku t'i kosh, po him TikTok, po bojmë plone, kështu e tani e dështu. Prej momentit kur është kini dështu, në fakt. Po, me full, diku shtjetër për shëqni, me shpa. Po, u kry Franc jam, falim deri. O, Samet. I ytis jam. Samet, vesoria i ytis jam, i ju vëtëve të shtuzve. Para dy emisione, so Samet. Me qenë fanë që këtu si të puna me Amira Samet. Para dy emisione, është këtë kune që ti buri. Sot po në i din ke pro, ti që ke servin. Se para dy emisione, është ti ke dalë kundër këtit burrit. Dhe sot ti po në i din ke pro këtit burrit. Je servin atere. Me të shalë në kohë që ka i. Ja, ja, leqë të servilin, po në tash. Servilin. Halali kohë, që nuk u morë me tjetë, që ka vazhdu lojë. Pse me fitu diku shtëpi Shqipnisë, pse s'me fitu? Po, atash që është fitusa... Nuk kem nevoj, me diskutu emisionet e kaluara. Veç mos ulpi ndjon, Samet, se s'pa.